Një tjetër rrjet prostitucioni është goditur në kryeqytet. Policia e Tiranës në bashkëpunim me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë ka finalizuar një operacion të posaçëm kundër shfrytëzimit të prostitucionit dhe përshtatjes së ambienteve për ushtrimin e kësaj veprimtarie të paligjshme. Në përfundim të hetimeve janë arrestuar në flagrancë tre persona dhe janë proceduar penalisht dy të tjerë. Në pranga përfundoi një 22 vjeçar shqiptar i cili akuzohet për shfrytëzim të prostitucionit, ndërsa dy prej të arrestuarve janë shtetas kolumbianë që akuzohen për mbajtje të lokaleve për prostitucion dhe prostitucion. Dy gra të tjera me shtetësi kolumbiane janë proceduar penalisht në gjendje të lirë nën akuzën e ushtrimit të prostitucionit. Sipas hetimeve, 22 vjeçari kishte rekrutuar dhe shfrytëzuar katër shtetase nga Kolumbia, të cilat ushtronin aktivitetin e ndaluar në një apartament të marrë me qira në rrugën e Barrikatave. Banesa e cila ndodhej në një zonë të frekuentuar të kryeqytetit, ishte përshtatur posaçërisht për ofrimin e shërbimeve seksuale kundrejt pagesës. Policia ka sekuestruar telefon celular, para dhe prova të tjera materiale që lidhen me veprimtarinë kriminale. Burime nga grupi hetimor bëjnë me dije se dy prej grave kishin mbërritur në Shqipëri vetëm pak muaj më parë dhe kishin krijuar kontakte përmes rrjeteve sociale, duke u futur në rrjetin e shfrytëzimit të organizuar nga 22 vjeçari. Hetimet kanë zbuluar gjithashtu se klientët siguroheshin nëpërmjet komunikimeve online dhe takimet zhvilloheshin në ambientet e apartamentit të marrë me qira. Policia e Tiranës bën me dije se vijojnë hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë të cilët mund të kenë ndihmuar në logjistikën apo rekrutimin e grave të huaja.